Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Me gjithet e dafinave të njoma, mund të bëni mrekulin, ja si të përdorni të në shëndetin tuaj. Gjithet e dafinës janë një nga përbërësit më të mirë të dobishëm për shëndetin tuaj për shkak të vlerave të ndha që ofrojnë. Përfitimet më mbreslenë se shëndetsore të gjithet e dafinës, përshin aftësin e tyre për të nga dëlesuar procesin e plakjes, për të mbrojtur trupin nga infekcionet bakteriale dhe për të menagjuar diabetin, për të përmirësuar shëndetin e zemrës, për të reduktuar inflamacionin lehtësuar problemet e frimë si dhe të parandaloni disa loje të caktuarat të sëmundjeve, si të në brajtë zaj. Me gamën e gjërë të përfitimeve që ofrojnë në këto gjethet të fuqishme, është e ullës të i përfshinja të në djetën të ajushqimure. Si pas brejtë këto janë në përfitimet të më të mdhaja dhe saj. Për në tretje, gjithë e dafinës ka në një efekt shumë të fortë të mbi sistemin të uaj gastrointestinal. Ajo stimulon edhe gjithashtu urin në tepër të vjela dhe në rast të keni problemet të diçkaje tuksike. Për më tepër, komponentët të organik që gjendet të gjithët janë shumë efektiv në parandalimin e problemeve të ndryshme që mund të keni me stomakun. Disa nga proteinat më komplekse të ditëve tona moderne mund tjetë të të vështira për të tretur, për gjithashtu enzimat tunike të gjetura në gjethet e dafinës, dikmojnë për të lektësuar tretje dhe marje në lëndëve ushqyese. Ofrojnë një ndihme për shëndetin më të mirë të flokve. Se doni të përmirësoni shëndetin e flokve të uaj dhe të eliminoni zbokthin, aplikoni ujnë të cilën keni zjerë disa gjethet dafina më parë kimikatet dhe përdorimet në to mund të ndihmojnë eliminimin e lëkurës së thatë dhe të zbukthejt, mbrojnë në shëndetin e zemrës. Një nga përfitimet më të rëndësishme të gjetheve të dafinës është aftësia për të mbrojtur zemrën. Përbërsi që gjendën të gjethet e dafinës, eliminojnë në kolesterolin HDL të keq nga sistemi juaj kardiovaskular. Kombinimi unik i antioksidantve dhe komponentve organik që gjendën të dafina Dihmojnë për të mbrojtur trupin nga efektet e radikaleve të lira. Radikale të lira mund të bëjnë që qelizat e shëndechme të shëndrojnë në qelizat të dëmshme, të cilat gjethet e dafinës janë të vështira dhe të afta të parandalojnë. Reduktojnë angthin dhe stresin. Gjethet e dafinës mund të ndihmojnë në nivelin e stresit. Hormonet e stresit dhe tepërt mund të jenë të rezikshme për shëndetin, kështu që gjethet mund t'ju ndihmojnë të ulni rrezikun e shëndetit kështu mund të ndihmojnë në që t'jeni të relaksuar edhe në momentet të aja të angthi. Ndihmojnë në stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjatë. Gjithet e dafinës ka në që në të lidhura drejt për së drejti me përmirësimin e funksionit të insulines dhe niveleve të regullta të sheqerit në gjatë. Për personat me rezik të zhvillimit të diabetit ose për ata që janë me diabet, po shumë i regull të gjithëve dhe dafinës i pengon komplikacionet që të shfaqen dhe gjithashtu stabilizon gjëndje në tyre shëndetsore. Gjithët e dafinës ka në shumë përfitime në organizë. Gjithët e dafinës vinë nga familja Laurus Nobilis, vendilindja e të cilës është me zdeo. Kjo bimë hynore është e pasur me vitaminën C, vitaminën B, vitaminën A. Kjo e fundit është një antioksidan natural që njëhet për vetit e sajnë brujtës e të shikimit, por edhe mbrojtjen kundër problemeve të mushkëris. Dafina ka në përbërit dhe saj nivellet lartat të mineraleve si bakri, potasi, kalqiumi, mangani, hekuri, zinku dhe magnezi. Potasi ndihmonë në mbajtje në në kontrol të rakjeve të zemrës dhe të tensionit të gjakut. Hekuri është të thelbësor në qelizat dhe kuqe. Dafinat janë të mira për sistemin tretës. Gjetët e dafinës kanë një impakt të fortë në sistemin tretës i diuretik, qërë nivelin e të në trup dhe reagon dhe helmeve ushqimore. Përbajtja organike e gjetëve gjithashtu ndihmonë në tretjen dhe qëtën stomakun e trazuar dhe zorët. Vaj dafinës mund të përdorit për të luer kërarorin dhe për të ndihmuar në lehtësimin e problemeve të frimë marjes. Nëse nuk keni mundësi të përdor një vajnë, mjafton të zjeni ujt dhe dafinën të shvidozoni në avull për të lehtësuar dhe eliminuar bakterje dhe dëmshme që gjenden në sistemin të uaj të frymë marjes. Por kujdes se përdorimi vaj të dafinës indaloj dhe reptësisht grave shtatë zana. Gjithashtu përmirëson e dhe shëndetin e floku të uaj. Nëse do të përmirëson dhe shëndetin e floku, gjithashtu dafina do tishtë një zidhja shumë e mirë, por duhet i dini përdorimet e saj. I lak një flokët uaj me uj dhe fërkoni lëkurën e kokës pas larjes, Përbërsi dhe dafinës do të eqin zboktin dhe do të ofrojnë gjithashtu një shëndet më të mirë të lëkurët së kokësuaj duke eliminuar edhe për dhe duke i dhe në shkëllqimin e munguar flokut. Dafina ka efektet të mira anti-inflamatore. Një nga vlerat më të qmuarat të dafinës e se këto gjithë e reduktojnë inflamacionin në organizë, që e ka në përmbajtë të tyre një element të njohur i cilë e reduktojnë i rritimet e zonave të caktuara dhe që mund tjenë të prekura nga artriti. Gjethet e dafinës kanë përbërje të mira dhe kanë në përmbajtin e tyre acid, kafeik dhe rutin. dy element që i apin zemrës forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemrë, ndërko që acit i largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Kombinimi fuqishëm i antioksidantëve të gjethet e dafinës e mbrojnë organizmin nga radikale e lira që shkaktojnë mutacionit të qelizave të shëndechme, me gjithashtu këta përbërës të ndihmojnë edhe në përfitimet të mdaja të organizmi. Si që dini, dafina është një nga zidit më të mira dhe kundër problemeve të angthi dhe të stresi. Dafina ka gjithashtu efekte lektësuese, qliruese dhe qetsuese. Trumza, borziloko dhe dafina ka në përmbajtet të tyre një element që ullë hormonet e stresi në organizë. Da gjithet e dafinës ndihmojnë në qetsimin edhe në momentet më stresuese nga angthi dhe nga stresi i lartë dhe mos guroni që ta përdorni atë. Gjethet e dafinës janë të pasura me përbërës bimor, vitamina dhe minerale, plot vlera, si tonë brajtësaj. Gjethet e dafinës ndihmojnë në tretje dhe shmangin e qërgullimeve të kyren sistemeve. Nëse pini qaj dafine, mund të luftoni aciditetin e lartë të stomakut dhe të zgjith një problemet të levizjeve të qëregullta të zorve. Gjethet e dafinës përmbajnë enzima që mundësojnë në shpërbërjen e proteinës dhe rjedhimisht, ato janë një zgjidhje e shkëlqyer. Me 5 grame gjefe dafine është toni 1 cm gjëngjefil dhe i zjeni së bashku në 300 ml ujë dhe i sa të mbetet një e 4 të e uj. Shtoni mjall dhe e pini lëngun dyer në ditë dhe i sa të regulon një organizmi. Ata që vuajnë nga problemet të zemrës dhe të ankthi, duhet të zjeni 3 grame gjefe dafin dhe gjithashtu me lullet rëndafilit e i gërë në 300 ml ujë. Lëngun duhet të zjeni dhe të mbetet 75 ml e uj e kuloni dhe e pinja dhe të paktën për 4 javë. Gjethet e dafinës janë në gjithashtu të mira kundri infekcioneve dhe simptomave të tëftohti dhe të gripi. Në rrasë se vuan nga problemet e frimë marjes, zjeni 2 ose 3 gjethet dafinë në uj, e lini tëftohen për 10 minuta. Në Zhysni një napën në lëngë dhe më pas e vendosni në kërëror për të qliruar nga blokimet e qkaktuar nga iftohti, kolla dhe viruset. Qaj gjetheve të dafinës është efikas kondër temperaturës, Në rase vuani nga të tështimat të përsëritur azjeni disa gjethë dafina në 200 ml ujë, dhe i të mbetet një e katër të e uj, e kuloni dhe e pini lëngun. Jo ndihmon gjithashtu edhe me gjumi. Nëse konsumoni gjithë dafina për mes qaj, për para fjetjes du të keni një gjumë më të mirë dhe më të qetë. Kjo qaj bën edhe lehtësime dëndjeshme. Gjithet e dafinës një mojnë kundur infekcioneve dhe të kurve në veshka, Zjeni 5 grame gjithë dafine në 200 ml uj, dërsa të mbetet 50 ml e ti. E kulloni lëngu dhe e pinja të dyherë në ditë. Ky lëngë gjithashtu është i rëndësishëm për shëndetin optimal të veshkave tuaja. Gjethet e dafinës ka në një ndikim të fort në sistemin tretës, nëzisin, urinimin dhe si rjedhoj, uli nivelin e kolesterolit të toksinave në tru. Dafina stimulon të vidhat në rrasë se mund tjeni helmuar nga ushqimi përmbajtjet organike të gjithëve të dafinës një me tretjen dhe qetësojnë në gjithashtu stomakun dhe trazirat e ti. Gjithë dhe dafinës mund të përdorin për të lyver krarorin për të lehtësuar problemet të uajat të frimë marjes, si gjatë periullës të dimrit, pasi janë një nga zgjidhjet më të mira të shëndechme për ju. Ndaj në këtë rast, mos nguroni që ti shtoni ato si një zgjidhje efikase. Ato ndihmojnë edhe në shëndetin të uajtë flokve, duke larë flokët me uajnë e dafinës, ju do të keni flok më të shëndetëshë. Vë më mëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvendësoj në këshilan nga mjeku i uaj ose ofru e si i kujdesit të uaj shëndetësorë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, ndërveprime, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i da këtë video, do juftoj ati bunit like dhe të shpërndani dhatë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.